Vivien Thano dhe Getinjo janë një nga çiftet më të reja të showbizit shqiptar, që u lidhën brenda shtëpisë më të famshme në Kosovë. Dysha morën më njëherë dashurinë e publikut, ndërsa lidhjet e tyre po ecën për mrekulli. Pas daljes nga shtëpia, ata janë bërë të pandashëm nga njëri tjetri, madje Vivien në shpërngulën e Ferizaj, qytetin e Reperit, për të qëndruar afër tij. Vetëm në javët e fundit ata kanë udhëtuar jashtë vendit disa herë, ndërsa edhe së fundmi morën udhë së bashku. Dyshe përmes rrjeteve sociale kanë zbuluar se janë arratisur për diku, por nuk kanë zbuluar akoma destinacionin.